Wikipedia është enciklopedia më e madhe elektronike e informacionit. Ajo publikon artikuj, informacione dhe biografi edhe në gjuhën shqipe. Dhe mbi 1000 të tillë janë aty fal punës vullnetare të një vajze 24 vjeçë. Ka shumë mungesë informacioni në Shqip, pra në Wikipedia shqiptare, kështu që vendosa pse jo mos të ngrem pak vizibilitetin e komunitetit në Wikipedia. Edhe është pak vështirë, vështirësia që ndron tek termat, sepse terminologjia është vështirë për të shqipëruar. Temat të cilat trajton janë më së shumti për të drejtat e njeriut, por dominojnë ato për biografitë e grave më të njohura në botë. Gratë janë të përfaqësuara vetëm me 17% të shkrimeve dhe pjesën tjetër e zënë burrat. Ndaj unë vendosa të kontriboj për të angushtuar hendekun gjinor dhe gratë të kenë më shumë prezencë në Wikipedia. Vështirësia në të kontribuarit për gratë shqiptare është që ka shumë pak burime për të bërë artikullin. Në disa prej artikujve, Kristina tregon se ka kontaktuar dhe drejt për drejt me personat e famshëm që ka shkruar biografinë e tyre. Po komunikoj me reperin timet preferuar, Tommy Genesis, do me thënë në mënyrë konstante në shkëmbej mene që unë të përditsoj artikullin e saj në Wikipedia. Nuk e prisja që një ditë arrija të kontriboja për të, po që, si që thash, mjafton vullnetin. Por nuk kanë munguar as përplasjet me personat e tjerë në aktivitete ku ka prezentuar punimet për komunitetin LGBTI. Kam pasur njërë një incident, një person, të kësa unë që duke prezentuar projektin tim Wiki projekti LGBT, ka përdor gjuhë rreti ndaj meje. Studimet e gazetarie kanë bërë dhe më të thjesht punën për kthimin e artikujve, ku thotë se tani do të përkushtohet në ato të komunizmit. Ndërkohë bën dhe një thirrje për të gjithë të rinj dhe ata që kanë pasion të shkruajnë. Bëj apel me këtë rast që gjithë secili që ndjen nevojën për të kontribuar në Wikipedia në Shqip, pasi ka shumë hapësira për të kontribuar, le ta bëj. Pra një dije e hapur për të gjithë, ku neve ndërtojmë dijen kolektive bashkarisht. Kristina për artikujt e saj është falendëruar dhe nga stafi qendror i Wikipedias. Ajo thotë se të punosh për këtë artikuj të bëjë një hulumtues më të mirë, gjë që shkollat shqiptare nuk të japin shumë mundësi.